si kari ne shok të Semit edhe se ku na ha kari ne Nikolin. Ma Një gjë, kari po mu vjen për se senso, po se bajnë ja ma të shi tjera. motrën, ja ha kap zerin ati, e kush i vjen për mrapa ati. Mos me Po, Po marr. kari, po, po. po jam lënë për Elin që ato ditë se ja kisha shi motrën, qysh ditën e parë kisha fut A po vlen flas isha do fol o ti, si këtë ves keni si të prek më të vlen flas. Po cili Maj është shok shkujti ky? Ti mos i përgjigjesh për kuj mosh, o s'ke punë ma punti. Ti si ke bërë gjakuj me ka punë. A po vlen ta shpjegoj për se në koshku unë nuk i shkruaj atij. Okej. O zot S'ke Kristen. nevojë, çfarë është? Ose si i mësu me El Pirsa tu, se unë s'kam nevojë as për audiencë, as për unë El Parubin, unë e kam njëri të shtëpisë. Eli munet me mra, mune mu ra me te, mune mu vra, mune mu sha. Okej, Sha, arë, nëse unë jam menaxheri i klubit ti, sa herë shaj unë Elin i zot e din. Por jam punët e mia, unë nuk jam gojor se Eli si keti gojor sa tuj. Unë pranoj edhe me më sha edhe në live, pse? Ashtë më i madh e respektoj, se unë e kam i fije burrni, jam 43 vjeç. Pavarësisht situatave dhe gjanave si vinë në jetë, po unë gojor si kërkuj nuk bëhem. Po kur e kam i kushri e një njeri se në ditën më të shtirë ka nejt afër meje ose më don si njerin e vet, e du si njerin tem, unë nuk jam gojor se valla, se i mësu me këta njerëzit, si bajnë lojnë ato në ditën e gjatë, i mon, i shon, i pordhonën, i pijen prep, ashtu, unë nuk jam ai, si unë raporti me El Parubin nuk ka si me ti me giftera tuj, me ta si i falë ti gifte. Kaq du me të thonë, o vo. Mu Ku më shok rahat të shkujt e ku Nikolin herë, ta marrim vesh herë, Nikolin. Ha? Ku shok je ti ku? Më tha mu pra më kishte shkrujt Semi mesazh, më ka thonë, o bane edhe ti ka ke bajl pirë si El Parubit, më ka shkrujt Semi mesazh. ka shkruajt, ti s'ke nevojë ti përgjigjesh fare, do t'i fusish bllok o shoku. Ti s'ke nevojë. Ai më ka shkrujt, ai më ka shkrujt përveç. E Nikolin. Ai ka gjë Nikolin. Jam të ta thënë çtu ndaj. Ai ka problem vetëm me mua. Ja kam lënë unë se ma kërkoi El Parubi, mos mi prish fjalën unë Elit. Një 4-5 ditë. Ai ka punë vetëm me mua, s'ka punë as me ty, as me Nestin që ashtu, as me do të tjerë që duan me hi e me boj intriga. Ai ka problem vetëm me mua, a kupton o Nikolin Doda? Ma si një tjetër. Ti s'ke nevojë as ti shkruash, as ti përgjigjesh blok. A ke pa unë, që ku kam i nga Eli, unë kam shly edhe WhatsAppin, unë i kam fut blok, a kupton? Se ai bën intriga, është nën qim, është i pabes, është rëp qir, është leget, ai s'ka punë as me të shkruajt ty o Nikolin, as kërkuj. Ai ka punë vetëm me mua. Mirë, ma hajde me peshku, valla, se unë e di si ai ka, ai kujton si Ka me inteligjencë, peshku. po i kam kry da shkollë, i kam kry da shkollë, jam i person, domethënë, nuk jam pa shkollë, nuk jam person se s'keni pa kur të shoh, as më shihni të shoh, po problemi është, unë nuk bi viktime jotja, unë nuk kam, unë me një njeri si Habuk, domethënë, unë nuk jam El Pirs, unë jam thjesht një njeri që në respektoj tavolinën, në respektoj shoqërinë, në respektoj kushërinin, në respektoj atë si, edhe unë gaboj o varë, edhe unë gaboj. O s'ke punë, hish në këtë punë ti o Nikolin. O s'kam punë me që varë, mos më intereson, por e se në Tu s'ka varë, por- punë, ato thënë, as ti, as Petrit Loku, as njeri o Nikolin, tu ka punë vetëm El Parubi e unë, as i njeri tjetër. Rëp të shtëpisë, as Unë e kam thënë publikisht. as Alex Gjë Nikolin. Tu s'ka punë as i njeri shqiptar. Pra ne o njerëz, unë e kam hap live-in, e kam hap live-in, e kam pas live-in me 10 vet, 15 vet, janë shtu du me e majt, e s'mi intereson as hitan ditën të balojna, as hitan ditën të ne, unë të ditën Kështu tjetër. që unë më më apete, fare. Ka shkruar Unë Kloni nuk jam- mu tan ditën sot, unë as i mesazh jam përgjigjur. Klonit, o Nikolin. Tan ditën më ka shkruar mua Allaj, biseda, gjana mi ka shkruar. Allaj, Unë nuk i për unë telefon, s'përgjigjem kuj më, unë nuk as Semit as përgjigjem, kujt, unë që nuk kur i kam i- dërguar në polici atje. Merret shteti ku ta takoj unë të shi motrën. Gal, a ke sa Kaq jo është të me shumë. vazhdu punën Ose vjen ma shi muaj. Një pas. Ti ke se do ti ke probleme të vet me ta, por këtu mi shkruaj mesazh aty edhe rrena. Unë i kam bë blok në WhatsApp aty, kam bë Tek blok. që po hi për gallata live. Kam bë blok se Hi për gallata se unë e kam vetëm keq e mirë, keq e mirë, unë e kam një background. Të bëj intriga. Unë e kam Unë një s'ka, ai background ka se di me problem kërku vetëm me famë, s'jam mua. vetë As ka psikolog. problem me Petritin, as me ty Nikolin. Gucci që nga rregullu se ky dami malaj lek shumë mirë. O vlla, Tjetri ja Gucci kanë rregulloi. punë të tyne më vlla, kanë punë të tyne Po, këta. kështu, ai s'ka Para punë gjykoj vetëm me kërkanin mua, vetë. Nikolin. Gjakun s'ma merr ti dot, as ta marrun. Me jep të motën shej, vetëm fut mund në arkivol. Unë që kam pas mundësi, e kam ba me zemër për i shok, për i dashamirë se kam hangër buk. Unë thjesht nuk jam pjesë e o fire, ku je o fire? Asnjë gjë s'ke O fire, i mora ata o fire. Unë e kam lënë çuna, unë ja kam Ai lënë valla, Elin. mas më gjuj se ta Edhe, thosh se më tha nuk i bën shqiptarëve, okej, ja lash 5 ditë. Më parë më më ka thënë merru ti me ta bajsha dush tani se. O një Ajo gjë, nuk ka i ka dal prej llafit, nuk e burr që ma llafit. Okej, okay, mirë, s'ka punë, as me ata, as me kanë më. Unë kam punë vetëm me Semin e Dubai. Ai më ka çu mesazh mu, ku isha unë atje jashtë shtetit, hik ke shtëpia ktheu, se ke frikë, ku ktheva 15 ditë nuk erdhi. Më ka thënë do të vras nanën, do të vras familjen, do të vras ty. I ka çu polic shqiptar. Unë atë i kam dërgu në polici, s'kam ku mi kap. Edhe mesazhet e Mirush Burgës janë krejt në polici. Tani, o do vinë ata me më taku mu, ose do pi i ditë Moisia, edhe Allahu Ekber mrapa, ila Allah, ila Allah, hamdulillah. E shohin ata, e unë ku shkoj. Kaq është shoku. Me gjyqin e kam mbyllë sot, isha në rregull, edhe s'kam punë as me ata që më kanë spionu, i kam falë, s'kam punë asnjë gjë, s'kam asnjë problem. Aty jam bo zoti marë, s'ka asnjë gjë, janë rre, është puna atyre. Semit nuk ka punë me asnjë gjë, Semi përveç me mu. Me mu është shoku. Unë i kam me mesazhe, me video, me zë, me gjitha. Ja kam lënë 4 ditë El Parubit. Ja në shef El Parubit, se ku di gjon si është ai rritu pi droga e Semi do. Na ke akuzu dhe me të një film se na pa dështu. Jo me ty Nikolin mo, ma si njëri Nikolin, rëp. A po më lënë flas o burrë herë se s'kam punë me ka se s'flas bë ka për ka nëse njeh mirë. Rëp, ja ja do më gjosh mua rëp të motrën, jam të fol seriozisht. Më kur ka hënë për sa mu për ka As ti përgjigjesh mo as i mesazh më shit punë. Ti kërkush. As ti Petrit Logu, as njeri këtu në TikTok, as kam nevojën për nim, as me mbrojt as i Jo, gjë. Ty Semi do bajt, do ta shi fisin deri ditën që ti të më takosh. Unë kaq di me thënë, nesër kam me të qit grun, vajzat, krejt kalamajt me fotografi në internet me tall karin, derisa më shohin. Ti ke punë vetëm me mu. Masi një as ka kërku kush lek ty, që ke rreo shkërrat, rëpshim ta shifsh Arabin byth, as ka kërku kush pare, ti më ke afro mu lek, i ke afro dhe Elit, ju ke afro dhe çunave, as kanë kërku ata lek se s'ju hak kari El Parubit për 20.000 dollar të tuja se ti fusin byth o rrat kari, as ka kërku kush lek, s'ke punë kërkush, kush do mu fut për intrigat e veta, do ketë probleme, me mu ke vesh me mu sqarosh, edhe me El Parubin, ma si një, as me Nikolinin, as me tjera, as me tjera, as me, as sa doli një natë ai, Petritit e sha, s'na him punë kërkush, është shoku, ai më ka bo keq mua Nikolin, unë jam ti i vujtë, Nikolin, kërkush tjetër. Zotni, ti fole, ka, ka mundësi me më një gjuhë mu, se më ti e më i madh. Po më s'kisha me fol hiç, nuk a e mbyll, ti mos ti futi bllok. Si mund këtë punë ti, balli Po ti futi bllok është shoku pra. Ti futi bllok është shoku. Pra, futi bllok. Ke nevojë, o Nikolin, edhe një herë. Ti s'ke nevojë fare bllok. Baj, hajt se po dalëm. Ti ti s'ka me të lënë as me folur. Del është shoku, del rrë të mund. Po del është shoku. Ti bllok është shoku aty, edhe nuk i përgjigjesh. Del është shoku. Edhe nuk i përgjigjet kush mua përveç sonës me, se nënë e motër ka probleme me mu. Përveç El Parubit, njeri në botë nuk i përgjigjet. Me nënë e motër, as ti kloni që më ke shkrujt tan ditën, as ti, as kush nuk i përgjigjet mo. Ai përgjigjet vetëm me mu, as vllajem nuk i përgjigjet mo, nënë e motër, vetëm me mu. Me mu e ke, po të kesh bole, hajde më tako. Oj kurva Arabisë Saudite se ta shi grun në gojë. Edhe 30 ditë kam ju dhënë tyne el qapave. Kështu të më takojë vllai vetë familjar, nuk më takojnë 30 ditë pastaj kam u mërzit Moisia dhe shikon ti se a do kesh kohë mo të bash drama psikologjike ti edhe çdo lloj njeri. Jo është shoku, s'ka nevojë kërku.